Nga një kazel mushtarake u shëndrua në universitet. Bëhet fjalë për Universitetin Nën Tereza, i cili proklamohet si një ndër arritjet më të mëdha të arsimit në gjuhën shqipe në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Rruga që të qëndret këtij universiteti është mjaft e frekuentuar, madje edhe të etë ngarkuar. Ekipi televizioni Shenja vizitoi nga afër se si duket, ku pamjet nga brenda universitetit tregojnë një hapësirë të rregulluar dhe të gjerbëruar, me ulse për studentët dhe gjëra tjera të bukura që bien në sy. Mirë po, pamjet jashtë dyrëve të universitetit e thënë të kundërtën, aty kanë beturinë të hudhura, të mbledhura në skaje, vetura të parkuara jo në rregull, që krijojnë përshtypjen e kaosit, është thjesht një pamje kontradiktore prej asaj që duket brenda oborrit të universitetit. Pamjet jo të mira jashtë hapësirës u akujtojnë studenteve peripecit që i përjetuan gjatë vjeteve sa mësuan në objekte të improvizuara. Fillimisht, studentet e këti universiteti studimet i kanë ndjekur në objekte të shkollës filore Kongresi Mënasirit dhe në ndërtesën e lidhjes së sindikatave të Maqedonisë. Për ndryshe, më 25 dhjetor 2015, Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut votoi ligjin për themelimin e Universitetit të Nën Tereza në Shkup. Në qershor të ati viti, qeveria nxori konkluzione për konfirmimin e kuotës prej 1220 studentesh për regjistrimin në vitin e partë të studimeve në ciklin e partë të studimeve për vitin akademik 2016-2017. Aktualisht, ky universitet ka mbi 4000 student, funksionon me 8 fakultete dhe me mbi 30 programe studimore.